Në të tovë, sot para fermerëve u promovuan dy reguloret për fermer individual që shesin produkte të përpunuara nga produktet të tyre të njohura për njerëzit, si regulore për shqitje në produkteve bujësore nga pragu i shtëpis. Këto regulore përfshim mënyrat e shqitje së produkteve të përpunuara të të gjitha produkteve bujësore, produkteve të qumshtit, mishit, peshkut, gjahut, shpezëve dhe produkteve me origjim bimore. Sova imë sovozmoqiva në zemë vë minimal një uslovi. Kjo mundoson fermereve në kushte minimale të regjistrojnë dhe prodhojnë këto produkte dhe t'i vendosin në tregjet e gjelbërta, në tregjet lokale, në ofertën turistike lokale, e cila është një segment i rëndësishëm për zhvillimin e komunës. Agencia e ushtimit dhe veterinës është përgjegje për zbatimin e këtyre dy reguloreve dhe Agencia për nëzitjen e zhvillimit bujtësorë, tregon ose edukon fermerët për mënyrën më të letë për të përmbushur kushtet e parashikuara në këto dy regulore. Tha Borqe Petkovski zë vendës drejtori agjensis për promovimin e zhvillimit të bujtsor. Si pas Petkovskit, Pologu ka prodhuesit kresor më të regjistruar të mjaltit. Vlerësoj që për produktet e tjera do tjetë e letë për ta të regjistrohen, sepse nuk është asgje e veçantë nga jo që bëhet në kushte normalet të shtëpis. Këtu është një djathë thërmues karakteristik i cili prodhohet nga gjdo fermerë. Kur a i registrohet si prodhues kërësor i ushtimit me kushte minimale që jam i sigur të se i ka për momentin për të prodhuar një produkt të mjera, produktet e ti mund të përfundojnë në tregje. Sot kemi djathëra të tjil në restorante, por fatkecisht është i paliqëm dhe gjdo restoranta rezikon gjobitjet më dha dhe kjo lejon që djathi i tyre të përfundojnë në restorante me një shmim më të lartë dhe të kontrolohet nga auv. Unë jam optimist se kjo pun do të realizohet shpejt, sepse gjdo prodhues individual të prodhon do një produkt të kjoftë djath, mjalt, peshk, turshi, ajvar, dhe gjdo lëngë për të bërë një produkt të mirë duhet të ketë kushtet të mira për momentin, tha Petkovski. Kushtet minimale janë që të ketë një dhëmë të caktuar, ku e gjithë puna do të bëhet në një mënyrë tradicionale vendase të prodhimit.